Të hënën e një qershorit fëmijët do të rikthehen në qertet e kopshte, pas 3 muaj shmunges. Për garantimin e shëndetit të të vegjërve, përgatitja për desinfektim ka vijuar, ndërsa, me rikthimin e tyre, prindërit dhe edukatorët do të ndjekin një protokoll sigurie të veçantë, duke nisur nga matja temperaturës deri te higjenizimi i duarve dhe këpucëve në hyrje të institucionit, si dhe duhet të firmosi një formular. Për të parë nga afër masat e marra, kryebashkiaku Erjon Veliaj vizitoi qerdhen 34 pranë shkollës Ardian Klosi. Në fjallën e ti, a i tha se, edhe pse jemi në një situatë as pak të zakont, do t'ja dalim me sukses. Unë besoj që do dalim balart. Do kemi disa regullat të reja, regullat që janë as njerë të tepërta. Prindrit duhet ta dinë, ne do bëjmë një matje të vockël temperature, as nuk ndjen as i gjë, bëhet me reze infra. Nëse është me një temperaturë mbi atë që është normale, do të rikthehet në shtëpi. Nuk duhet që stigma të bëjë që prindrit mos ta thonë të vërtetën. Nëse janë një nga rastet që po gjurmohen, pra janë në proces testimi dhe marje përgjigjesh, do duhet plotësojnë një deklarat, është një deklarat për cilën mbajnë përgjegjësi ligjore nëse gënjejnë. Çdo gjë brenda siç e pat është dezinfektuar, ne bëjmë një dezinfektim universal nga drejtoria jonë e ndërtesave publike, pra ata që keni parë me maska dhe me pompa, të cilët bëjnë të gjithë dezinfektimin, le të themi industrial, po siç e pat secila prej sanitareve, edukatorëve po bënda atë dezinfektimin në nivel kapilar. Ndër të tjera, kryebashkiaku theksoi se qerdhet dhe kopshtet shtetërore në Tiranë kanë kushtet më të mira krahasuar me privatin. Pa dyshim sistemi më i mirë i kopshtave dhe qerdheve në Republikën e Shqipërisë, jo vetëm me çdo qytet tjetër, po dhe me çdo privat apo institucion tjetër që merr përsipër të na sfidojë në cilësi, dhe sigurisht edhe në këtë sfidë, edhe në këtë sprovë që ne kemi për rifillimin mbas pandemis. Rihapja e qerdheve dhe kopshteve vjen pas një periudhe tremujore mbylljeje për shkak të pandemis nga COVID-19.